Ligji për të garantuar sigurinë e pushuesve në plazhe është i plot. Mos zbatimi i ligjit edhe këtë verë solli pasoja tragjike në humbje jete dhe të lënduar. Abuzimet në dhënien e lejeve të drejtimit të mjeteve ujore dhe mungesa e bashkëpunimit mes agjensive lizbatuese dhe pushtetit lokal janë në fokus të episodit të sotëm të 31 minuta. Në 16 korrik, një mjet lundrues përfundoi në shezlonge duke lënë të plagosur një çift pushuesish, ndërsa 3 ditë më pas në 19 korrik, një fëmijë u përplas nga një motor uji. Këto janë vetëm disa nga ngjarjet e rënda që shoqëruan sezonin turistik në brigjetetare shqiptare, të cilat pothuajse çdo verë gjatë viteve të fundit kanë qenë dëshmitare të ngjarjeve të rënda. Edhe këtë verë, një emitur humbi jetën. Mjetet lundruese që përdorën për argëtim në bregdetin e jugut kanë shkaktuar tragjedi në plazhin e Potamit në bashkinë e Imarës. Ngjarja e rëndë solli një zinxhir reagimesh nga strukturat e policisë së shtetit, ndërkohë 31 minuta ka realizuar një vëzhgim preksamilit në Vlorë vetëm disa ditë më pas. Recep Pisaj, kapiteni që shoqëroi ekipin e 31 minuta në këtë vëzhgim, tregon edhe vështirësitë e lundrimit në det, si dhe disa nga kushtet e sigurisë që duhet të sigurohen. Një mjet lundrues do të ketë të paktën sarva xhaketa dhe shpëtimin, sa persona merr mjetin. Ketë një zjarr fikse, lart qofin diçka. Që ndodh një milion, po ja që ndodh. Ketë dy fishek zjarre. Janë këto janë kushtet e kapteneris të regjistrit detar që i vendosin. Dhe shumica në Shqipëri ka. Shumica në Shqipëri, mos tonë totalisht i kanë, se vinë, bëjnë kontrolet e mjeteve fizike, të mjetit, të motorave, të gjitha. Vështirësi deti ka për të gjithë. Jo për një njeri që mund të ketë marrë sot një skaf, po dhe për një njeri që ka shumë vite në det. Nuk ka trimëri me detin. Është një gjë që ai që thotë unë jam trimë me detin, gënjen veten. Gjatë punës së tij të përditshme si kapiten, ai duhet i bindet edhe sinjalistikës së vendosur për të ruajtur pushuesit që notojnë në brigje. Ndërkohë, që shprehe se në qytetin e Sarandës, këto masa janë marrë nga vetë njerëzit. Në çdo vend të Shqipërisë, në bregdetin shqiptar, sinjalistika ka qenë, po jo 100%. Dhe ky problem fillon nga pushteti vendor, nga bashki. Në qytetin e Sarandës i kanë bërë njerëzit vetë se duan që të punojnë, se presin një sezon turistik dhe duan që të punojnë. Kush me jet ski, kush me skafe, kush me anje turistike. Janë disa gjëra që është neglizhuar nga pushteti vendor. Gjatë bisedës me të, ai bën edhe krahasimin me Korfuzin. Nuk mund të futem unë në çdo vend. Nuk mund të futem unë në çdo vend. Me skaf, kush jam unë? Ose kush është ai tjetri? Ka vende të caktuara si në botë. Unë marr aspektin e Korfuzit që kam shumë afër. Ka një rregullsi të papar. Nuk ka tapani. Atje kanë bërë mole të vogla privati që ka, dhe futet skafi atje direkt. Nuk vete skafi në plazh dhe dalë në rërë, se ku da vete i marri njerëzit në gurë, ose ku da dimë. Ka 2-3 flamur që thot, ej, këtu është zonë në toet, janë 200 ose 300 metra nga bregu, dhe ka që. Këtu ne në Shqipëri i bim gjërat shumë të vështira. Ku neve kemi në dorë që t'i bim, të marim nga eksperienca, të marim nga të shojmë nga jashtë nga buka. A i tregon se masat që nuk i ka marrë qeveria lokale, i kanë marrë subjektet private. Pushteti vendor duhet që të bëj, të marri masat për koridore, se nuk i ka marrë në Sarandë të thash, koridoret janë bërë nga njerëzit, nga privati që mos të ketë incidente në plazhet e tyre. Dhe kur futet një skaf, ai personi që ka plazhin i zoti, që ka marrë me qira nga bashkia të delit, sotrit të thotë, më falë mund të më ngarkoj, në disa plazhe nuk në lejojnë. Dhe me të drejtë zotit, se nuk është siguria. Por si është procedura e futjes dhe daljes nga koridoret për në det të hapur i një mjeti lundrues?
gjithmonë para se të futesh në një korridor diku në 500 metra. Një njeri që ka iden e skafit, një njeri që dita komandoj një skaf, futet me shpesinë minimale. Thjesht si që jemi në tani në marsh. Barka tani ikën me 1 milje ose 2 milje. Dhe më thënë që dhe në qëfë se ti do kesh një njeri në bashkë të anjes, që është maja anjes, që qëmë në bashkë në gjundë dhe tare, ke mundësi 100% të frenosh, të bësh stop anje, skafi në vëndë, bap, direkt. Nuk e stopon direkt e nuk bën gjerin. Njeri u kur futën tava duhet jetë në këmë, duhet të studioj komplet perimetrin e skafit, shkoj njerëzit, lëvizjet e njerëzve, se gabuar njeri, një njeri gabuar, është i deur të bërë një veprim të gabuar, të futën e likë, përgjësia është jodin. Gjatë lundrimit tonë në brigjet e jugut të vendit, kapiteni që na shoqëron identifikon edhe raste kur aksidentet mund të ndodhin prej një pakujdesie të vogël. Okej, mos ta shikosh të qytetarët, ai mund ta bësh aksidentin, ti jesh me shpejtësi. Është në një zonë që nuk ka tapa. Kjo është për lundrimet e mjeteve, që të kalojnë nga njëri krah në krahun tjetër. Në qoftë se mund të jesh me një shpejtësi maksimale 30-40 knoc, që i thonë miljen, dëmi bën. Qoftë nuk e shikon. Nuk e shikon. Mund ta kesh vëmendje në një vend tjetër, apo mund për momentin mund të jetë zhytur. Futi kokën në ujë, ti se pe, e goditë bërë, e vrave. Vjeni të përgjeshëm për veten tua, jo për mua. Bashkia e Kavajës, një bashki drejt falimentimit në menaxhimin e saj ka një vijë bregdetare prej 19 kilometrash duke nisur nga porroja Gajt në kufi me Durrësin e deri në Qerret, Karpet e plazhin e Gjeneralit. Sipas Pascal Prokos, kryetari të grupit të punës së menaxhimit të parcelave të Rërës, në këtë vijë bregdetare janë gjithsej 238 parcela plazhi, nga të cilat 40 publike, por vetëm 4 stacione ku mjetet lundruese mund të hyjnë të dalin. Ne kemi pothuajse 4 vende bazike që operojnë, domethënë të këtyre mjeteve lëndruese, të cilët kanë plotësuar gjithë dokumentacionin, dhe është një drejtori tjetër, drejtoria e planifikimit të territorit që bën miratimin bashkë me atë të portit detar, që është një pikë që merr miratimin atje të flotës detare, dhe nuk kemi pas probleme deri tash në trajtimin e kanë respektuar e vendosur të gjitha, kemi për kontrole bashkë me task force-ën e ardhur nga me interesin e prefektit. Në teren që janë vendosë të gjithë ato vizimet, tapat i themi në detë, që vendosët kufizimi i lundrimit të këtyre mjetëve lundruese të janë të kufizuar. Gjithmonë në funksion të përkujdesjes, për mos kemi këshu avarinë, më thëmë kuptimin e. Janë të duruar të lundrojnë në pjesën që është caktuar nga subjekti. Por a ka të drejt bashkia të kontrolloj e blokoj subjekte kur nuk respektojnë regullat ose kur mungon dokumentacioni? Po, kanë të drejt i kontrollojnë dhe aty ku zgjen kanë drejt edhe blokim. Ne kemi bërë gjatë aksionit që bëmë me task force-un, policinë bashkiare, kemi bërë edhe blokimin me shërit të disa subjekteve dhe kemi bajtë, kanë vazhduar 2 ditë, 1 ditë, pas e është bërë zhblokimi kur kanë plosu këto kushtet e stacionave plazhit, me tapa, që vëdhe ajo që fuzën në detë, edhe i tregon kufizimin paka shumë dhe për kujdesja. Në brigjet shqiptare, numri i mjeteve lundruese për qëllime turistike është rritur me ritme të larta, ashtu si që janë rritur edhe kërkesat për të pajisur me leje drejtimi për to. Në fakt, ne si pas ligjit, mjetet i ndajmë në dy kategori, deri në 15 metra dhe mbi 15 metra. Mjetet deri në 15 metra janë mjetet turistike kryesisht, që zhvillojnë aktivitet turistik, që fillojnë nga motorat e ujë deri tek mjetet turistike që kanë pikat atraksione turistike të vendit tonë. Në total, sot paktën ne kemi të regjistruar në zyrën e regjistrimit të mjeteve lëndruese që ndodhet pranë drejtorisë përgjithshme detare rreth 3480 mjete turistike të vogla. Nga regjistrat tonë të në zyrën e regjistrimit dhe nga dëshmit janë rreth 7700 dëshmi të lëshuar. Pavarësisht i bie 2 dëshmi për një mjet lëndrues turistik. Pra në që se kemi rrëth 3.500-3.600 mjetë lëndruse, kemi rrëth 7.700 leje drejtimit, të cilat janë marrë në periudhën nga 2019 deri në 2022 dhe janë proces vazhdojnë. Por a kërkojnë të gjitha mjetët lëndruese në det dëshmi lëndrimi? Absolutisht të gjitha mjetët lëndruese, të gjitha kategorive kërkojnë një dëshmi të
mjetit lundrues, ose si quhet në Shqip patenta e mjetit, dhe këto që fillon që ka gjetskia deri tek mjetet edhe kategorizimi i tyre. Ne për këtë arsye kemi bërë edhe një në ligjin e ri, udhëzimin e ri nxjerr edhe nga Ministria e Infrastrukturës në bashkëpunimin e drejtorisë përgjithshme detare, kemi futur edhe standardet e reja të Bashkimit Evropian dhe kemi ndarë edhe dëshmitë e mjeteve lundruese, kemi ndarë në katër kategori që fillojnë nga 1 milje, në 3 milje, në 6 milje dhe deri në 12 milje dhe pastaj me ujrat ndërkombëtare që janë për mjetet siç janë mjetet jatët e mdhej lundruese që lundrojnë në gjitha tjera. Dhe sipas kësaj kategorie është bërë edhe dhënia e këtyre dëshmive, edhe testimi këtyre dhe përgatitja e tyre në qendrat e trajnimit. Procesi i pajisjes së një qytetari me dëshmi drejtimi është shumë i ngjashëm me atë të autoshkollave të automjeteve. Është si pak a shumë si mjetet e patentat e makinave. Pra, ka qendrat e trajnimit ose autoshkolla që quhen qendra e trajnimit, të cilët bëjnë përgatitjen dhe kategorizimin e këtyre personave të cilët duhet të pajisen me mjete me dëshmi lundrimi. Dhe këto shkojnë paraqiten pranë këtyre qendrave, regjistrohen për kategorinë e dëshmisë që kërkon, për shkak e kërkon për A, që quhet A deri në 1 milje, për B deri në 3 milje, për C që është deri në 6 milje dhe për D që është 12 milje e larg. Dhe këtu bëhet përgatitja e këtyre dhe pas përgatitjes trajnimeve teorike dhe praktike që bëjnë ato, paraqiten pranë Komisionit të Drejtorisë Përgjithshme Detare, i cili ky komision i merr në testimin teorik dhe në testimin praktik. Pra, bëhet testimi teorik përpara një komisioni, e kalon apo nuk e kalon dhe pastaj kalohet në det në mjetin lundrues ku bëhet testimi teorik i njohurive që ky person arrin ta drejtojë një mjet lundrues në det dhe fillon dhe aty fillon edhe selektimi, në fakt që për hir të vërtetës tek ne është dhe ka qenë shumë i ashpër. Por ashtu si dhe në pajisjen me patent për automjetet, kur jepet provim ka vende edhe për abuzim. Në 2016, Drejtoria e Përgjithshme Detare pezulloi më shumë se 1000 dëshmi drejtimi të marra nëpërmjet abuzimit, ndërkohë që aktualisht nga 9 qendra trajnimi të licencuara, funksionale janë vetëm 5. Shumë herë kemi vënë re edhe tendenca edhe nga qendrat e trajnimit. Për shembull, kemi kap në flagrancë persona që kanë dëshmën e sjell tjetër për tjetër. Nga Saranda, për shembull, nuk ka tentuar me ardhë ajo se ka tentu me fut dikon një tjetër nga Durrësi dhe cilët ne kemi kap. Kemi pezullu edhe aktivitetin e disa kompanive, si që përsakton udhëzimi, kemi dhënë masa, për shumë kemi pezullu një qendër trajnimi për një muaj herën e parë, dhe para 20 dish kemi marrë edhe një aksion, 30 dish ne, një aksion shumë të fort, në cilën kemi bëp edhe pezullimin e 4 qendrave të trajnimit. Njërën si kemi dhënë pezullim 2 vjeqarë, një qendër tjetër 6 mujore dhe 2 qendrat e tjera nga 3 muaj për shkelje ose për mos mbajtje të dokumentacionit të sakt të gjithë personave të cilët janë trajnuar në qendrat e tyre. Pra kemi bërë një operacion blitz në këto qendra në ditën që ata na kanë njoftuar ne që do bëhet trajnimi për këta persona, ne kemi bërë një operacion blitz aty, një inspektim dhe kemi verifikuar që ka shkelje dhe për këtë shkelje kemi marrë masa drastike. Pra janë nga 9 qendra që sot funksionojnë, 4 janë të masa administrative. Kreu i Drejtorisë së Përgjithshme Detare shprehe se problematik shfaqen mjetet personale turistike në brigjet shqiptare. Problematika qëndron tek mjetet personale. Sepse mjetet personale, duke qenë mjete kënaqësie, mjete çike dhe aventure, çike dhe adrenaline, njerëzit kanë nevojë që e shohim tendencën që të kenë motorra uji me kubik sa më të madh, të kenë gomone me motorra me kapacitet lartë që të bëjnë det. Por edhe deti ka ato specifike dhe veta i cili nuk mund të pavarësisht se nuk ka autostrada, nuk ka rrugë përcaktuar, nuk ka tabela, nuk ka atje, por duhet, sepse në një moment të caktuar, për shembull, ndodhe ajo që nuk e pret. Ne kemi pas një shprehje shumë të bukur bile një pedagog na ngulte me thik në Akademinë e Marinës. Në det nuk kam fal. Në momentin që ti kërkon falje në det, je i vonuar. Prandaj në det duhet të jesh shumë i kujdesshëm, shumë fal. Dhe kjo ka krijuar një lloj aventure, është pak edhe e vështirë, sepse edhe shtrirja e bregdetit ton 340 milje tashi është 440 km, do në edhe një njësi shumë të fuqishme
shumë të fuqishme për monitorimin dhe kontrollimin e çdo bregu, çdo hoteli. Është një proces i cili në fakt ka evoluar me shpejtësi shumë të madhe, por papërgjeshmëria nuk ndalohet. Ashtu siç ndodh edhe në rrugë, siç ndodh edhe në ajër, edhe në det ka persona të papërgjeshëm. E ndërsa ngjarja e marrë tronditi të gjithë opinionin publik shqiptar, për ekspertët, të cilët e vendosin gishtin tek mos zbatimi i ligjit, ishte një ngjarje paralajmëruar. Ngjarja e marrës, e vërteta është që ishte një ngjarje paralajmëruar, pasi her pas herë ne kemi patur ngjarje të raportuara në bregdetin shqiptar dhe në hapësirën, le të themi, detare shqiptare, ku zhvillohet aktivitet turistik, ku ndodhen plazhet tona dhe sikurse e kemi përmendur, në shumë raste përdoruesit e mjeteve lundruese, kryesisht të mjeteve të shpejta, sikurse janë jet skit, gomonet apo skafet me motor të fuqishëm, lundrojnë në mënyrë të pakontrolluar dhe në mënyrë kaotike. Që do të thotë nuk respektojnë zonat e përcaktuara, nuk respektojnë legjislacionin, nuk respektojnë elementet e sigurisë dhe natyrisht kjo ka rrezikuar jo në pak raste jetën e pushuesve. Natyrisht, kjo ngjarje mund të ishte parandaluar. Dhe parandalimi i kësaj ngjarje nuk do të ishte gjë tjetër veç se zbatimi rigoroz i atyre ligjeve dhe rregullave të shkruara, të cilat në fakt, për hir të vërtetës, duhet thënë ekzistojnë, por ky është problem shqiptar. Ne shkruajmë, bëjmë rregulla, bëjmë ligje. Kur vjen puna e zbatimit, ka një gap të madh ndërmjet asaj çka kemi të shkruar dhe zbatimit të ligjit. Edhe për Artur Meçollarin, kapitenin e rangut të parë ish zëvendës komandant i forcës detare, zbatimi i ligjit është ai që ka çuar në cënimin e sigurisë në plazhe. Një nga masat kryesore që ka marrë, që është marrë nga legjislacioni shqiptar është zonimi i plazheve. Që do të thotë që deri në 300 metra është plazhi ose pjesa e detit nëpër plazhe është ekskluzivitet i notarëve. Jashtë kësaj zone kuptohet që kanë ekskluzivitet edhe mjetet lundruese, por në asnjë rast incidentet detare nuk përjashtojnë kapitenët e mjeteve detare. Duhet kuptojmë që me mjetet detare është çdo mjet i cili lundron në det, pavarësisht madhësisë së tij, mënyrës se si lëvizet e tjera, është mjet detar dhe ai që drejton quhet kapiten. Dhe këtu fillon përgjegjësia ligjore e drejtuesit të mjetit detar. Për të garantuar këtë, nuk mjafton legislacioni, nuk është mjaftuar vetëm me ndarjen zonale, por dhe me kontrolin e zbatimit ligjit. Pra është e vërtet që ndarje zonale krijon një lloj barriere për mjetet lundruese, për të mos e shkelur ligjin ose mos të rrezikuar pushusit, por kjo nuk i përjashton ata nga një lloj përgjegjësie ligjore për lundrim të sigurt. Dhe me lundrim të sigurt ka një seri masash që duhen marrë nga anë e kapitenëve apo nga institucione, siç është certifikimi i mjeteve, certifikimi i kapitenëve, lundrimi në kurse dhe me shpejtësi të sigurt, manovra të sigurta gjatë lundrimit e tja, dhe gjitha këto bëjnë që në përplazhje të ketë ose të garantohet një lloj sigurie. Kuptohet zbatimi i ligjit ose ligji nuk është i mjaftueshëm thjesht aprovimi i ligjit apo i akteve në ligjore për zbatimin e tij. Për këtë qëllim janë agjensitë në agjensitë shtetërore, të cilat janë përgjegjëse për zbatimin e ligjit dhe parandalimin e incidenteve detare. E ndërsa rregullat që garantojnë sigurinë në brigje në letër janë, ekspertët shprehen se lë për të dëshiruar zbatimi i tyre, vetë shteti, duke mos ushtruar kontrollin ashtu siç duhet, mbyll jo vetëm një sy, por të dy. Rregullat janë. Ka ligje, ka një ligj që është i posaçëm për regjistrimin e mjeteve lundruese, ka një rregullore e cila është e miratuar me VKM për mënyrën e funksionimit të plazheve, ka një ligj për aktivitete turistike, pastaj ka më tej, domethënë, rregulla se si njerëzit duhet të certifikohen apo duhet të pajisen me në thonjza patenta detare, pra quhen dëshmi të drejtimit të mjeteve lundruese. Dhe në një farë mënyre unë shikoj që në momentin e parë, pra që në momentin kur plazhet jepen për përdorim, unë besoj se nuk janë zbatuar rregullat siç duhet. Pasi pushteti vendor që është si thuaç
piknisja e zinxhirit të funksionimit të turizmit detar në rastin konkret, në momentin që jep një plazh dhe në momentin që jep dhe të drejtën këtij operatorit të plazhit për të zhvilluar dhe aktivitete të ndryshme sportive ujore, natyrisht duhet të sigurohet përpara se sa të lëshojë kontratën, para se të nënshkruaj kontratën, që të gjithë elementët e kërkuar për të përmbushur standardet e sigurisë së operimit të mjeteve detare rekreative janë përmbushur. Tani rëndom ne shohim që në shumë prej plazheve mungojnë këto kordonat e sigurisë. Mungojnë sinjalistika, shenjëzimi që duhet të jetë. Dhe këto janë gjërat minimale, këtu fillohet. Pra që në qoftë se që në momentin e parë ti nuk i respekton këto gjëra, atëherë gjërat vazhdojnë dhe shkojnë keq më keq. Në qoftë se ne tregohemi serioz dhe korrekt, që në momentin e parë, që në momentin e lëshimit të kontratës për shfrytëzimin e një plazhi dhe kërkohen të gjithë elementet e sigurisë, absolutisht që gjërat pastaj natyrisht që aksidentet dhe do të ndodhin dhe mund të ndodhin, por mund të jenë aksidente të cilat vinë për arsye për te le të themi vullnetit njerëzor ose për te gabimit njerëzor. Ky është një zinxhir i tërë i cili fillon nga ana burokratike, siç janë për shkakun agjencitë ose kapitenerit e porteve apo regjistri detar, të cilët bëjnë certifikimin e mjeteve dhe certifikimin e kapitenëve apo përdorusëve të mjeteve në mënyrë periodike, institucionet lokale të cilat janë të detyruara të ndjekin ndarjet zonale ose rregullat që vendosen për plazhe, por janë dhe dy agjenci të cilat bëjnë kontrollin e zbatimit të ligjit në det, që është Roja Bregdetare dhe Policia Kufitare. Shqipëria ka një vijë bregdetare afërsisht 549 km vijë bregdetare, duke përfshirë dhe ishujt. Dhe në këtë vijë bregdetare vetëm 13 dhe në 14 zona detare ose bregdetare janë me trafik të lartë pushusis apo mjetë e lëndruse, duke filluar nga Velipoja deri në Ksamil. Dhe kjo kërkon që agjensit ligjzbatuese periodikisht të kryen patrullime, të demonstrojnë prezencën e tyre në për këto rajone, si dhe të kontrollojnë zbatimin e ligjit. Kjo gjë është element i kontrollit të zbatimit ligjit, i detyrimit të gjitha atyre që lundrojnë në det të zbatojnë ligjin, po dhe atyre që notojnë. Pra, në mënyrë periodike, agjensit kryejnë prezencën e tyre me qëllim që të zbatojnë ligjin. Po të shikojmë, në Shqipëri në një muaj gjysmë e fundit ka ndodhur gati 4-5 incidente, njëri nga të cilët përfundoi me vdekje. Por me një numër kaq të ulësh mjetesh lëndruese, që nuk i kalojnë turistike, që nuk i kalojnë 200, të flasësh për 4-5 incidente, do thotë është një intensitet shumë i lartë. Pra që do thotë nuk ka funksionuar bashkëpunimi dhe koncepti operacional për parandalimin e incidenteve që mund të ndodhin nëpër plazhe. Rasti i këtij viti është i ndryshëm nga vitet e mëparshme, pasi kemi disa incidente të ndodhura njëra mbas tjetrës. Kemi disa urdhra të lëshuar nga drejtori i përgjithshëm i policisë, po dhe nga ministri i brendshëm. Dhe për fat të keq, pavarësisht këtyre rasteve, nuk ka pasur reagim proporcional nga ana agjensive të cilat zbatojnë ligjin dhe kontrollojnë zbatimin e ligjit me qëllim parandalimin e këtyre incidenteve. Menjëherë pas ngjarjes në Imar, struktura drejtuese të policisë kufitare në Vlorë u shkrin, ndërkohë që një aksion për bllokimin e pothuajse të gjithë mjeteve detare që përdoren për turizëm ndodhi në Brigjet Shqiptare, ku policia nisi të verifikonte dokumentacionin e tyre. Reagimi i policisë së shtetit, më tepër se sa një reagim profesional, unë do të thoja që ishte një reagim emocional. Ishte një reagim për të kompensuar atë që s'ka bërë gjatë gjithë kohës. Më një herë, domethënë, pam një reagim energjik, pam shkarkime masive, me vend apo pa vend, tani në një komisariat, ku mund të jenë 20 apo 30 policë, unë nuk e di sa është numri atje. Dhe ti shkarkosh en blok të gjithë, domethënë, unë nuk më duket veprim i drejtë, absolutisht jo. Pasi sigurisht aty mund të ketë persona 1, 2, 3 që mund të jenë përgjegjës, por jo 20 persona përgjegjës. Pra, unë mendoj se siguria nuk arrihet me fushata. Siguria është një proces i cili duhet të ndiqet në të gjithë hapat dhe në të gjithë hallkat e tij. Unë mendoj që kjo ka munguar në zbatimin dhe në arritjen e kërkesave të sigurisë
në plazhe. Pra, që të kemi plazhe të sigurta, duhet që të funksionojnë të gjitha hallgat. Duhet që pushteti vendor të bëjë rolin e tij. Policia kufitare të bëjë rolin e saj. Drejtoria përgjithshme detare, që është autoriteti më i lartë detar, natyrisht ka përgjegjësinë për standardet e mjeteve, kontrollin, inspektimin e tyre, duhet bëjë rolin e saj. Roja bregdetare, absolutisht, ka rolin e saj në hapësirën detare. Dhe natyrisht, në këtë sezon, pra në sezonin e lartë turistik, si kurse është Korriku, Gushti, natyrisht që ne duhet kemi një koordinim të gjithë këtyre aktorve. Por ky bashkëpunim mes agjensive të ndryshme për të garantuar sigurinë në brigjet shqiptare, këtë vit u duk se ishte në munges. Kapacitetet ekzistojnë. Në qoftë se agjensit do të bashkëpunojnë me njëra tjetrën, dhe do të bashkëpunojnë dhe me kapacitete, këto kapacitete ekzistojnë, sepse kanë ekzistuar dhe më parë, dhe këto kapacitete si vjet janë arritur sidomos për policinë kufitare. Por thelbi qëndron cili është niveli bashkëpunimit dhe si arrihet të garantohet prezenca dhe kontrolli i zbatimit ligjit. Në qoftë se do të shikosh që atë kësaj periude ka pasur shumë reagime që nuk ka pas prezencë policie, nuk ka pas prezencë të institucionet tjera gjatë kohës të plazheve, ka pas neglijenca në ndarjet zonale, apo ka pas neglijenca kur janë raportuar dhe jet ski që kanë bërë manovra të rezikshme, apo ka, në media, ka pasur raste incidentesh të shumta dhe ky koncept, kjo prezencë nuk është rritur. Në qoftë se institucionet do të bashkëpunojnë me njëri tjetrin, kapacitetet janë, sepse po flasim, pavarësisht 529 kilometrave, po flasim për vetëm për 13-14 rajone bregdetare ku kemi intensitet lartë pushusi dhe të mjeteve lundruse. Pra duke u fokusuar pikërisht në këto hapësira dhe duke ndarë përgjegjësitë midis institucioneve, ekziston mundësia e një kontrolli më rigoros dhe parandalimit të incidenteve. Mungesa e bashkëpunimit vije re edhe në një letër dërguar institucioneve nga ana e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, Gledis Nano, në të cilën ai shkruan të se. Policia e shtetit duhet të informohet periodikisht mbi masat e marra nga institucionet përgjegjëse, detyrimi i cili nuk rezulton të jetë zbatuar nga institucionet drejtpërdrejt përgjegjëse për asnjë rast, të cilat lejon licencimin për zhvillimin e aktiviteteve dhe turizmit detar, pajisjen me leje drejtimi të pajisjeve motorike lundruese, përcaktimin e zonave të ndaluara për lundrim dhe ankorim të mjeteve lundruese, si dhe çdo aktivitet tjetër që lidhet me hapësirën detare. Duhet të informohen të gjitha organet lizbatuese për çdo shkelje apo mosbatim të ligjit nga çdo subjekt, publik apo privat. Ish komandanti i forcave detare, Artur Meçollari, e cilëson këtë letër si një këmban alarmi. Letra e drejtorit policisë ishte një letër, në fakt, ishte një këmban. Për dy arsye. E para, ajo informonte që agjensit lizbatuese nuk koordinojnë me njëra tjetër. Në fakt, koordinimi agjensive lizbatuese nuk bën gjë tjetër, veç se optimizon përdorimin e burimeve për kontrolën e zbatimit ligjit. Pra, ne marim fuqin maksimale që të zbatojmë ligjin. Në qoftë se këto do të veprojnë në mënyrë të njashme, ose nuk do të veprojnë fare, si që është rasti konkret, atëre ne do të jemi një situatë, si që ndodhëm, që nuk, pavarësisht se kemi shumë institucione, askush nuk ishte prezent dhe askush nuk kontrollon zbatimin e ligjit. Dhe e dyta, në letër, të cilën unë e kam thënë që ditën që ndodhi aksidenti me humbjen e jetës, policia e shtetit ka nevojë dhe disa struktura të tjera kanë nevojë për një analizë shumë të thellë. Pasi po ti referohesh edhe raportit të departamentit të shtetit për liri dhe drejtat e njeriut në Shqipëri, e cilëson policinë e shtetit si një organizat problematike nga pikpamja e korupcionit. Dhe letra e drejtorit policisë pikërisht evidenton korupcionin që ekziston në policinë e shtetit. Çdo agjenci shtetërore duhet bëjë punën e saj, sepse këtu në Shqipëri ka dhe unë vrej dhe një gjë tjetër. Ne për shkakun kemi një polici që i bën të gjitha, bën gjithçka, dhe nuk i del koha shumë të merret me kriminalitetin.
merret me rendin, merret me gjërat që, që i ka mendoj më parësore se sa shumë për detyrave tjera. Atëherë nëse i ka bërë këto detyrat kryesore, principale për cilat ne paguajmë taksa, për, për të më krijuar sigurinë në radhë të parë, le të merret edhe me tjerat. Por s'po merret me me ne çdo ditë po kemi ngjarje, po kemi vrasje, nuk kemi siguri në rrugë, nuk kemi siguri, pra në rrugë flas me ato mjete, po ndodhen aksidente për ditë. Po bëja një analogji të casualties, pra të, të viktimave, që ndodhin në Shqipëri në ditë dhe në Ukrainë në ditë. Ka ditë që ne jemi më lartë se sa Ukraina, që është në luftë. Dhe kjo për shkak të pasigurisë që ka në këtë vend. Dhe kjo nuk është gjë e mirë. 31 minuta, kërkoj edhe një intervist me përfajsues të policisë të shtetit, por deri në momentin e transmitimit të kësaj puntate, nuk kemi mundur të marrim i përgjigje. Thank you.